Autobuzët e linjave brenda e qytetit prodhimet e disa dekadave më parë, por në qarkullim prej të paktën edhe dy dekadash në rrugët e Durrësit, janë të jetë amortizuar, duke bërë që shqetësimi qytetarëve dursak të jetë i madh. Autobuzat janë krejtësisht të izoluar dhe pa sistem ajrimit, çka bën që frekuentuesit e tyre të përballen me kushte të vështira. Kjo ndërmarrje, e cila është në varësi të bashkisë së qytetit, mbulon 4 nga 5 linjat ekzistuese dhe prej disa vitesh situata mbetet problematike. Mungesa e fondeve ka bërë që autobuzat të mos zëvendësohen me të rinj. Në të tillë situatë, ku autobuzat janë të jetë amortizuar dhe as pak të përshtatshëm për të frekuentuar nga qytetarët, drejtori i parkut të udhëtarëve pohon se mbetet në negociata me bashkinë për rinovimin e këtij shërbimi. Ne mendojmë gradualisht në këtë vit, në bashkëpunim edhe me kryetarin e bashkisë, mendojmë që të bëjmë një farë rinovimi të mjeteve, gradualisht gjithmonë. Sepse normalisht ne vemi me vit financim dhe çdo gjë të ardhur e rikthejmë në produkt. Por nuk është kompetenca jonë që ne financojmë për këtë punë. Janë ndërmarrjet e tjera të bashkisë që mund të financojnë. Rritja e standardeve të shërbimit urban ishte sfida e bashkisë Durrësit, ku gjatë fushatës elektorale u premtua jo vetëm ndërimi autobuzave të vjetër me të rinj, por edhe ofrimi i shërbimit falas për një sër kategorish personash, projekt ky që deri më tani nuk ka gjetur zbatim. E deri në rinovimin e transportit, një shërbim mjetik për qytetarët, ku çdo ditë lëvizin të paktën 100.000 persona me autobuzat urban, nuk ju mbetet gjë tjetër veç se të udhëtojnë me të tilla kushtesh.